4 vitet. Gati një javë pasi humbi detyrën e kryebashkiakut të Kuksit, si pasoj e publikimit të një video e intime të tij në zyrën e punës, Safi Gjici humbi edhe lirinë. Ai u arrestua pas ditën e së shtunës në Tiranë me kërkesë të SPAK për akuzën e korrupsionit pasiv të të zgjedhurve vendor. Gjici u prangos në ambientet e një bari në afërsi të banesës së tij në zonën e vilave gjermane në kryeqytet. Urdhër arresti për të ishte miratuar më herët nga gjykata e posaçme, ndërsa për Alma K, vajzën që shfaqet në videon e Gjicit, të dyshuar si autore të videopërgjimit, gjykata urdhëroi izolim në arrest shtëpie, po për akuzën e korrupsionit. Burime pranë SPAK bën me dije se për llogaritë të hetimit të nisur ndaj Safit Gjicit, agjentët e byros kombëtare të hetimit kanë bërë kontroll në banesën e vajzës së videos. Gjatë kontrollit është sekuestruar edhe pajisja elektronike me të cilën dyshohet të jetë realizuar videopërgjimi. Pajisja do t'i nështrohet ekspertimit në laboratorin digital të SPAK për të konfirmuar faktin se është burimi materialit original, por edhe nëse ka regjistrime të tjera të ngjashme. Pas publikimit të videos, SPAK nisi hetim kryesisht ndaj Gjicit fillimisht për akuzën e shpërdorimit të detyrës, por bazuar në përmbajtjen e materialit filmik, ku pas aktit seksual diskutohej financimi një projekti për kujdesin ndaj qenve të rrugës nga bashkia Kukës dhe verifikimeve të kryer në këtë bashki, SPAK ngriti dyshime për një aferë korruptive. Për veprën penale për të cilën dyshohet ish kryebashkiaku i Kuksit Safi Gjici, në rast fajësie, kodi penal parashikon dënim nga 4 në 12 vite burg.